Aluizni publikon listën e re emërore me 2000 ndërtues informal. Lista ka emra të rinj në Tiranë, Shkodër, Vlorë, Berat, Dibër, Durrës, Elbasan, Fier, Kavaj, Korç, Kukës, Lezhë, Lushnjë dhe Sarandë. Ardian Kollozi, drejtori i përgjithshëm i Aluiznit, shpreu edhe një herë bindjen dhe vendosmërinë se administrata e Aluiznit E shtrir të ashmë pas kërimi të drejtorive të reja në mënyrë proporcionale në gjithë Shqiprin është e aftë të përbaloj, të gjeneroj, të kompletoj e të përgatis dosje dhe leje legalizimi me një ritëm të shtuar. Ritëm i cili me dojë mos do të realizoj objektivin tashmë të shpalur e të bërmedie për mbyllin e procesit të legalizimit brenda vitit 2013. Në listën tashmë të publikuar me 2.000 emra të rinjë, figurojnë dhe shumë përfitues nga të treja drejtorite qarku të vlorës. Ajo e vlora një, që përkon me numrin më të maftë të lejeve të akorduara, Vlora 2 e cila në pak javë operativitet ka mundur të akordoj dhe shmë e ka materializuar e 100 leje legalizimi, kryestisht në bashkej në Orikum dhe në komunë në Novosel, ku fluks i ndërtimeve informale është më i math, si dhe drejtoria e Luiz Nitrej që operonë në Sarand ka të shpalur listrat e mërore për Sarandën e Delvinën. Aktualisht po punohet me ritme të kënaqshme në të tre drejtoritë. E pritet që numri i lejeve të legalizimeve në qarkun e Vlorës të rritet ndjeshëm e të përfundojë brenda afateve. Për këtë ka shërbyer ndarja e tre drejtorive dhe shtrirja e grupeve të punës në gjithë gjërsinë gjeografike të qarkut të Florës.